Kjo është qendra inovacionit dhe ndërmarrësis në Ferizaj, e cila është poruruar 2 vjet më parë, sot e asaj dite, këtu është gjithçka bosh. Sepse asgjë nuk u soll këtu për të rinj që do t'i shfaqnin idetë dhe kreativitetin e tyre. Kjo qendër pronë e komunës ishte një investim nga Ministria e Inovacionit dhe Ndërmarrësis, nuk u funksionalizua sepse nuk ishte se kush ta merrte në menaxhim. A komuna, a Ministria e Inovacionit. Zyrtarët e komunës e Ferizajt deklarojnë se problemi kryesor në mos funksionalizimin e kësaj qendre ishte edhe ana ligjore dhe se menaxhimin e saj duhet ta marrin shoqatat e jashtme. Për me funksionalizu, aty duhet me pas mjetet, duhet me pas para. Nuk mundet me ekzistu një qendër e inovacionit pa para, pa staf. Edhe donacionet e jashtme që e stimulojnë me donacione, do më thonë nuk e dojnë përzirjen e politikës në këtë fushë. Por opozita ka mendim tjetër, si pas tyre, ky investim në këtë qendër u bë pikrisht në fushatën zgjedhore. Po ne fillimisht, kur është dhënë kjo ide, kemi kërkuar që të ketë një projekt konkret, të dihet finalja se si do të përfundoj kjo, që pushteti asnjëherë nuk e ka dhënë, dhe ne kemi kërkuar që të dihet sakt edhe financimi do të bëhet prej buxhetit komunal, do të bëhet prej ministrisë, cilë është statusi i kësaj qendre, por që realisht asnjëherë s'e ka dhënë pushteti. Qendra e inovacionit, qysh edhe përmenda më herët, nuk është funksionale, të rinjt vazhdojnë të mos kenë një vend në cilin mund të takohen me ndërmarrësit dhe ku mund të mbështeten idetë e tyre dhe pa dyshim se kjo paraqet një problem të madh. Ashtu sikur edhe në shumë projekte tjera, për cilat kemi kërkuar llogaridhënie nga ana e kryetarit të komunës, zotri Aliut dhe drejtorive përkatëse, prap nuk kemi pasur asnjë përgjigje nga ana e tyre, mungon faktikisht transparenca, llogaridhënia dhe kjo gjë po e penalizon edhe funksionimin e mirëqenjen e përgjithshme të qytetarëve për arsye se projektet po nisen, mirë po asnjëherë nuk po përfundohen në tonësi dhe nuk po funksionalizohen. Ndaj projekteve që nuk po përfundohen dhe prej të cilave nuk po përfitojnë qytetarët, ka reaguar edhe organizata jo qeveritare INPO, duke e vlerësuar si shqetësuese dhe të papërgjithshme qeverisën komunale për mos funksionalizimin e kësaj qendre. Pa dyshim që është shqetësim për ne, si organizatë e cila merre me monitorimin e komunës, sepse projekte të tilla të cilat fillohen dhe nuk përfundojnë dhe nuk vëhen në dispozicion për qytetarët, sigurisht që kjo shkon edhe në dëm të buxhetit të komunës edhe normalisht që në këtë rast qytetarët nuk arrin të përfitojnë ato shërbime të cilat synohet apo planifikohet të ofrohen. E drejtori urbanizmit shpreson se kjo çështje do të zgjidhet së shpejti në kuvendin e komunës së Ferizajt. Shumë tërësisht i pakënaqur, domethënë që nuk kemi mujtë me funksionalizu. Dhe po tham, kemi ardhur në fund që tash në mbledhjen e ardhshme të kuvendit kemi me citën kuvend që kemi të drejtë me lejet kuvendit për me dhënë objektin në shfrytëzim. Dhe me këtë telashet problemet që kanë ekzistuar deri tash, domethënë hiqen. Dhe kur ta hapim ankondin, domethënë tash paraqiten subjektet e ndryshme, domethënë interesuara dhe përzihet ai që ka përvojë më të madhe dhe që e çon këtë proces përpara. Investimi i kësaj qendre, e cila qëndron e mbyllur pa pasur mundësi të zhvillimit të aktiviteteve, ka kushtuar 370.000 euro, ndërsa deri në përfundimin e saj buxheti është dëmtuar edhe me 30.000 euro të tjera.